Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Do të hiqen të gjitha kufizimet në të gjithë vendin. Zyrtarja epidemiologe jep datën se kur do të hapet. Lajme të mira vijnë se si Shqipëria po hapet dhe koronavirusi i erdhi fundi. Shpresojmë që vendi po hapet dhe po shkon aty ku ishim përpara 2 muajsh. Por epidemiologja e ISHP-s, Eugena Tomini, është shprehur se po monitorohet ecuria e koronavirusit në mënyrë që të lehtësohen masat dhe shpresojmë që gjërat të shkojnë mirë. Epidemiologja tha se nga fundi i muajit maj mund të ketë një heqje të kufizimeve, pothuajse në të gjithë vendin, dhe muaji qershor do të na gjejë të lirë në vendin tonë edhe të kemi një jetë të qetë. Besoj se fundi i majit të na sjellë këto indikator postabël për të sjellë relaksim të masave, sikurse janë kufizimet e fundjavës, lëvizja e automjetit dhe transportit publik në të gjithë vendin pa pasur kufizime. Shpresojmë që këta indikator kundrejt rritjes të numrit të rasteve dhe shtrimeve në spitale, të cilat po monitorohen, që java në vijim të çojë drejt fundit ose relaksimi total në raport me COVID-19, tha ajo. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.